Pak ditë më parë, autoritetet franceze vendosën që të gjithë qytetarët duhet të mbanin maska në ambientet e mbyllura. Në të kundër do të gjobiten me 135 euro. Për të ndërgjegjësuar sa më shumë qytetarët, policët në Francë u kërkojnë të mbajnë maska edhe kur janë duke ecur në rrugë. Gjatë mbrëmjes, policia e qytetit portual francez Le Poulien patrulloi në shtitore, duke paralajmëruar se mbajtja e maskës është e detyrueshme, pasi bashkia e qytetit vendosi të forcojë masat për të parandaluar përhapjen e virusit. Për informacionin tuaj, tani më është e detyrueshme të mbash një maskë në të gjithë zonën e portit. E keni një të tillë? Ju lutem vendoseni, shijoni pushimet tuaja. Qytetarët francez duket se kanë mirëpritur vendimin për mbajtjen e maskës. C'est une très bonne idée, ça aurait dû être obligatoire depuis très longtemps même. Është një ide shumë e mirë, duhet të ishte bërë detyrueshme shumë kohë më parë. Të gjithë duhet të shqetësohemi, sepse nuk e dim kur mbaron. Masa duhet të merren e të gjithë duhet t'i respektojnë. Detyrimi për mbajtjen e maskës u mor pas rritjes së rasteve të reja me COVID-19 dhe një mas për të shmangur një val të dytë të pandemisë. Vdekje totale në Francë nga koronavirus kanë arritur në 30.182 viktima.